Besimtarët musliman pas kryerjes së muajit të madhërueshëm të Ramazanit ju drejtuan mëngjesin e kësaj të diele xhamive në ditën e fitër Bajramit. Edhe këtu në qytetin e Pukës, qindra besimtarë mbushën xhamin, teksa u përulën për krijuesit fuqiplot me besimin, lutjen dhe shpresën për falje mirësi nga krijuesi i gjithësisë. Allahu Akbar, Allahu Akbar. سمي الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Në hutben e fitër Bajramit, myftiu i Pukës imam Gëzim Kopani, i cili udhëhoqi ceremoninë fetare këtu në Pukë, u ndal tek rëndësia e festës, teksa në qendër të fjalës së tij ishte mesazhi i Bajramit dhe udhëzimi i popullit drejt rrugës së mirësisë, bashkimit, paqes, që siç tha myftiu, janë vepra që burojnë vetëm nga besimi. Kjo ditë është ditë gëzimi. Është ditë shpresë. Është ditë lumturie dhe drite. Për secilin prej nesh, për të gjithë muslimanët anën ballë botës. Prandaj sot Allahu xhaleshanuhu neve na gëzon me festën e fitë Bajramit. Prandaj Allahu xhaleshanuhu i gëzon muslimanët me këtë festë tashmëdar, ku Allahu xhaleshanuhu na mësoi gjatë një muaj se si duhet të falëndrojmë Allahun, gjatë një muaj se si duhet të punojmë ndaj Allahut, se si duhet të bëjmë vepra të mira. Si do të kenë pranje një tjetëri, si do të minimum të varfrit jetimet, po ka njerës të cilët nuk kanë dur, ka njerës të cilët nuk kanë sy, që nuk shikoj, ka njerës të cilët nuk mund të heci, e ne i shikojnë që ato jenë ma falendrus dhe Allah, se ne do të kenë shumë herë pra ma ma falendrus, pra ne janë këto Bajrami, pra ne janë këto Ramazanit, pra ne janë këto leximet të Kuranit, pra ne janë këto dhonjë dhe sadakave, prandaj janë të shkumin në xhami, prandaj janë namazet e xhumave. Inshallah Allahu xhaleshanuhu na bën shëtimi jonë të jetë i lartë, i pastër te Allahu xhaleshanuhu. Sa nuk ka zhvuar, ne të punojmë shumë për vepra të mira, për punë të mira, për sjellje të mirë, për pastërti, për punë të pastër dhe të hajrë. Festa është edhe tillë që kur ta urojmë njëri tjetrin, ta urojmë në zemrën parë me të busjeshtje të madhe, me dashuri të madhe, se subhanallahu Allahu xhaleshanuhu edhe duke urur njëri tjetrin Allahu në jep mundësi neve me marrë sevape. Kjo nuk ndodh në raste të tjera, nuk ndodh me të tjerë këto, po ndodh te muslimanët. Ndodh te muslimanët. Prandaj, neve këto sevape nuk duhet t'i thy, nuk duhet t'i prish me pije alkoolike, nuk duhet t'i prish kurrësi me pije alkoolike. Nuk duhet një prish kursësi me vendime të gabim. Po Allah në bënd të lutur, në bënd të kësuar, dhe në ndryshon zemrën tonë, mendjen tonë, shpirtin tonë, familjen tonë, shoqërinë tonë në rrugën pasët e Islamit. Besimtarët musliman të Pukës me duar e mendje ndaj krijuesit u lutën edhe në këtë fitur Bajram për më shumë besim, mirësi, falje, paqe, mirëqenje dhe dashuri mes mbar njerëzve. Në ruaj familjen tonë, në ruaj rënin tonë,
nga 50 liga si ato alkoholike, droga, krimi. Na lumë të rrasë zemra tona, familje tona, shoqërinë tonë. Na bëjnë njerëz të drejtë. Na bëjnë njerëz besimtarë. Në besimin ndaj Zotit Krijuesit të Gjithësisë, me namazë dhe agjërime sadaka. O Zot, ne i falë gjunahet, dhe na bëj prej banorëve të xhenetit. Amin. Ilahi ta lutim fatin. Pranë fitë para të gjithëve. Zuar.